Edhe pse autoritetet kosovare nuk i kishin dhënë leje drejtorit të zyrës për Kosovën pranë qeverisë së Serbisë Marko Gjurić të hyjë në territorin e Kosovës, ai gjatë ditës së djeshme kishte arritur që përmes rrugëve alternative të hyjë në Kosovë duke qëndruar në komunën e Zveçanit. Lidhur me këtë çështje ka folur edhe kryeministri i vendit Isa Mustafa, i cili pranoi faktin se ardha e tij nuk ka qenë hyrje zyrtare në territorin e Kosovës, duke vjuar se tashmë policia për këtë rast duke i ndërmarrë të gjitha masat ligjore për shkelësit e ligjit. Hymja zyrtare nuk është bërë, e policia do të ka paralajmëruar se do të merr masat, që do të sankcionojë gjitha masat për shkelje të ligjit, dhe ato do të veprojnë për çdo zyrtar për cilin ndalohet hyrja, do të ndërmirën masat ligjore. Kryeministri Mustafa ka folur edhe rreth deklaratave të liderve të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nismes për Kosovën se ato nuk kanë vije të kuqe për koalicione dhe me partitë që janë në pushtet, duke thënë se ne jemi të hapur të bashkëpunojmë me të gjithë rreth të kalimit të krizës në vend, e më pas duke shtuar se aktualisht jemi më shumë të fokusuar në implementimin e programit qeveritar, që nuk kupton se koalicioni i gjithë qeverisës nuk mund të pritet që të pësojë ndryshime. Po ne kemi një hapësirë mjaft të madhe edhe 2 vjet deri në zgjedhjet e 2018. Natyrisht se ne do të bashkunojmë me gjitha subjektet politike, sepse nuk është rrugës që ne të vëmë via të kuqe tani. Ka arsye që të komunikojmë mes vete, që të shohim përputhshmërinë e programeve politike edhe të mënyrës zgjidhjes së problemeve me subjektet e tjera politike. Mirë, po tani për tani ne jemi të fokusuar në implementimin e programit qeveritar. Kryeministri Mustafa ka thënë se përkundër paralajmërimeve edhe të disa ministrave serb të qeverisë së tij se së shpejti do të formohet edhe komuna Prillushës, ai ka thënë se një gjë e tillë nuk do të ndodhë dhe se premtimet e tilla janë çështje individësh. Ai këto deklarata i bëri sot gjatë qendrimit në rajonin e Zhupës në Prizren, e banuar me pjesëtarë të komunitetit bosnjak, të cilët gjithashtu kanë kërkuar themelimin e komunës së Reçanit. Kryeministri Mustafa dhe zëvendës ministri i pushtetit lokal Bajram Gecaj thanë se në mesin e 19 kërkesave për themelimin e komunave të reja është edhe ajo Reçanit, por në munges të kriteriumave të qarta, ato janë vetëm në fazën e shqyrtimit, theksuan ata.